Undoja të prisje pak avokatin. Ka diferencë avokat midis, tani më kjo quhet krim, i bërë në një studio private, apo i bërë në shtet, apo nuk ka dalim? Atëherë përshëndetje për gjithë, shfrytëzoj rastin t'ju uroj festën e flamurit ju dhe gjithë shqiptarëve kudo që ndodhin. Faleminderit. Sigurisht për rastin, një rast të jetë i rënd për të gjithë. Fillimisht nga përmbajtja e asaj që ne kemi parë dhe kemi dëgjuar, na bën të kuptojmë se kemi disa vepra penale të kryera tani nga logopedi apo edhe nga të tjerët që kanë mbajtur ordinancën të hapur. Ai pra nuk mund të themi se krejtësisht në mënyrë private ka kryer këtë punë, nga se ka pasur të hapur një ordinancë në të cilën familja e cila ka pas nevojë për një logoped është obliguar që të drejtohet për fëmijën e tyre. Avokat, ndjes, nëse mund të shpjegojmë pak ordinancë, në shkuptim e keni fjallën? Po, ai tani si pas informacionën, ai ka pasur të hapër një ordinancë private në Gjilan. Klinik, e keni fjallën për një klinik private? Klinik private, okay. Po pa tjetër. Ok, për t'ju kuptuar më sakt, ndjes. Ai ka qenë i punësuar edhe në qendrën klinike universitare të Kosovës. Ok. Pra, nuk bëhet krejtësisht fjallë për kontrola private, por ai ka pasur klinikën e hapur dhe në klinikën e ti, jo vetëm se ka bërë një ushtrim të pandërgjeshëm mjekësor, por ai edhe ka keq trajtuar gjatë ushtrimit të detyrës zyrtare. Pra ka shumë vepra penale, sepse ushtrimi pandërgjeshëm mjekësor nënkupton vetëm disa veprime në qofë se një mjek nuk ndërmer ato që është i obliguar të ndërmarë. Ta zënë shembull thjesht, neglizhon punën e tij si mjek, por në rastin konkret kemi të bëjmë edhe me keq trajtim. Avokat, gazetarja na tha pak më sipër që ndoshta nuk është as pak logoped, që do të thotë kjo është një vepër penale shtes apo në një farë forme mund ta ndihmoj. Nga gjyqësore flas. Nga ajo që kam kuptuar tani në shërbimin spitalor Klinik Universitar i Kosovës ka dalë në një prononcim ku thuhet se klinika ndonë se nuk ka pasur licencë, por ai si lokoped, qofse ai është tani ka fshehur edhe ai fare nuk është licencuar vetë si lokoped, ai ka konsumuar edhe vepër tjetër penale, legalizimi përmbajtjes së pavërtetë është një vepër penale në Kodin Penal të Kosovës, por sidoqoftë tjetër ndoshta këtu mund të ketë ngatrimin nga se tani për tani besohet se klinika nuk ka pasur licencë për të funksionuar. Pra jo vetë ai si mjek, si logoped, por klinika që ka hapur. Dhe me sa kuptova, avokat, pra prindrit mund të kenë shkuar fillimisht në QKUK, kanë paraqitur rastin dhe ai më pas i ka sugjeruar që të bëjnë këto seancat të terapie në klinikën e ti, private. Nuk kemi tani njohuri të sakta se si ka filluar kjo çështje, por sidoq që jetë, prindrit kanë pas nevojë të tillë. Dhe këto ata si duket kanë vrejtur dyshimet edhe më herë dhe janë obliguar që ta bëjnë, do të thaja kushtimisht një hetim në vetvete për ta zbuluar këtë ngjarje. E kuptoj. Të shohim nëse ka patur edhe ndonjë reagim nga pikërisht nga QKUK-ja Bujar.